Të dashur miq të kësaj pasmës natë, un kam kënaqësinë që këtë mbrëmje ta dedikojm artëve pamore, por në një këndvështrim krejt ndryshe. Modelja mitike Akademisë së Arteve Xhuli prej 30 vitesh pozon për breza të tërë artistësh. Ajo do rrëfej rrugëtimin e saj pikërisht në këtë profesion kaq të dashur e të bukur me të, por nga ana tjetër, kemi edhe një prej studentëve të Akademisë së Arteve në vitin e parë, Anduel Latillari, i cili pikërisht realizon një pikturë gjatë intervistës. Kam shumë kënaqësi Xhuli që të kam sonte. Mirëse erdhe këtë pasmës natë. Faleminderit, ju përshëndes. Me kënaqësi të madhe e prita. Çfarë është modelingu për ju? Modelimi, me thonë drejt, unë kur kam ardhur në fillim nuk e kisha ide se ç'ishte modelimi. Se më kam ardhur shumë e vogël, 20 vjeçare, atë veshjen e viteve 90. Kush të priti në fillim në Akademinë e Arteve? Në Akademinë e Arteve më priti Gazmend Leka. Si një kukull e ftohtë, aty ja kuptoj, ti hypa në një podiumi, po un kam qenë një tip tipik, a kuptoj ti, e humorit, i bënja njerëzit për vete, edhe i hypa tak tak tak. Për momentin, me thënë drejt, më duk sikur do luaj një teatr. Vite pas vite, vite pas vite, breza kalova, fillova të kuptoj ngjyrat, kombinimin e rrobave. Se tani me thënë drejt, më pëlqen shumë tekstili. E kuptoj. Por, pse erdhe pikërisht për të bërë rolin e modeles në Akademinë e Arteve? Me thënë drejt, për çështje ekonomie, sepse atëherë në viteve 90 ishte shumë vaporie. Jo që unë jam jetime, se unë kam qenë shpinë e fëmis, prind të ndarë probleme alle, edhe më shumë për ekonomie erdha unë pak. Po sot, e pëlqen këtë punë që bë? Me thonë drejt e pëlqej jashtë mase, sepse di të kombinoj ngjyrat, më pëlqejnë bojrat, kombinimi i rrobave. Deri diku i kam hyrë tekstilit. Sepse për ditë që vite artet, o kudo që ndodhem, në kafene, në rrugë, o zotë sa e mirë që je, i e bërë shumë e bukur sot. Në thë edhe studentat, më thonë bukuroshe. Sepse unë i dominoj me ngjyrat, me kombinimin. E kuptoj. Xhuli, ka qenë vështirë në fillim? Kur pozoje, të qëndroje, sa orë në ti të qëndroje për balë studentëve? Atere, me thëmë drejtë, ka qenë një punë, ka qenë e vështirë pak, sepse ka pasë regullë, disiplinë. Sa orë në ti të qëndroje për balë studentëve për pozuar? Atere rinja 4 orë para ditë edhe 3 orë mas ditë. Të me thëmë 4 orë pikturë e 3 orë vizatim, nuto, pojnëza. E kishe siklet momentin e parë kur u shveshe për basë të hendëve, si e kujta? Siklet, më thëmë, desa hyra në botën e artit, jo, për nuk ka në i problem, mu të eqesh një bluz, një gjë, a kuptoti? Edhe afrimiteti studentave, që nuk mu shikoni me sy tjetra, a kuptoti? Atere, bëra zveshje normali, jo... Total, pa. Po e kishe problem të atregoje punën që bëje këtu për te mureve të akademisë? E kisha problem? E. Problem. Problem ishte mentaliteti. Aha. Po mënyrën se si o shpigonja, si e rjen veshë, dhe më thënë, nuk më kodisin shumë në mentalitet. Bravo, e theve një aku. Kurse mrapa kishte fjaluash. Po unë nuk ja vinja veshë, sepse i hyra rrugës së artit. Më shumë nuk e tregoje, besoj, a? Nuk... Edhe tregonja dhe nuk e tregonja, aty ku kisha besime tregonja, që më mbështesin. Aty ku kishe bla bla... Paragjykim. Paragjykim, bla bla, nuk... Nuk i tregoje se qëfar punë e bëje? Jam modele thjeshtë, rria ti ullur e asja. Ose pastruse. Ka pas raste që i këthëm dhe këtë? Po, po. Se nuk doje që tregoje që rria... Pozoje për studentët. Si shikon artistët, studentët? Të duan shumë? Artistët, studentët. Artistët i shikoj me një sy të mbrekullueshëm, hynë në karakterin tim, në botën time. Po si këtë brezë, më kanë ma gjepso, me të ndretë, me ngjyrat. Paska se modelimin e kam bërru. Si ndihesh kur vjen dhe shë vetën në një ekspozit të tërë? Ndihem një mbërtreshtë, dhe mund.
Mbretëresh. Mbretëresh. Ndihem e privilegjuar. Gjithë këto vite që bëra në Institut të Arteve, jam më në fund ma shpëblyen. Dhe në krahun tjetër ke edhe modele nudo. Ke pozuar edhe nudo. Po, edhe nudo. Edhe nudo. Është e bukur nudoja. Është shumë poetike, është shumë e bukur, tregon siluetën. Po, lëvizjet e kam. Do të thënë, jam bërë profesioniste për të qëndruar model. Aha. Si e veshur, ti e zveshur. Nuk e ke problem. Deri diku nuk e kam problem sepse deri diku jam trup e rregullt, a kuptoti? Nuk dua që të krijoj barqe. Kujdesesh për trupin, a? Shumë. Ecim. Pra ju esni shumë në këmbë, për të ruajtur lidhjen. Në këmbë asgjë tjetër. Aktivitet, los, bëj, lëviz, këto kam unë. Nuk kam palesa gjëra. Është shtëpia e dytë e juaj Akademi Arteve? Është shtëpia ime, shtëpia më e mbrëmshme, më me ngjyra, më me dashuri. Nuk kam fjalë të them, jam mbushë së plot me fëmijë. Pra, nudo të plot ke bërë vetëm në momente të caktuar, apo? Në momente po, nudo të plot po. Deri diku. Është e vështirë? E vështirë jo, me atë që krijon afërmitet, besueshmëri. Jo, nuk është problem fare. Jo, me atë që e vendos që beson edhe do bëj një gjithë bukur aji dhe unë do knaqem. Kur e shikon të realizuar vetën, qoftë në portret, qoftë e veshur apo është veshur, të pëlqen? Me thënë drejt, më mirë duke me zveshur në trupore. Të pëlqen më shumë e zveshur vetja? Po, më shumë, sepse dhe diku jam mirë. Nuk kam në një shëndet ose në një të deformuar. E kuptoj. Unë, kur hesi rrugës, që unë vesh edhe fustane klasike, kuptoti, më thoi njëzi që moj, a je pedagoge baleti? Jo, i them unë jam piktore. Piktore. Ota, nuk e kam direkt të rrugë modele. Sepse të rrita të shpegoj se qa modele e ku qysh, i ku koha e orarit që piktonë të artët. E ke pas të vështirë të kryosh mardhënje me një mashkull vetëm për faktin që je modele? Jam e lidur me një. Je e lidur, je dashuruar. Po, edhe shumë të ribile. E pranon punën tuaj, partneri juaj? Po, bëj gati 4 vjetë. Keni një partner i cili e mirë kupton punën tuaj? Po, më kuptoni me të gjitha e unë, kur shkoj në Kosovë, shkoj si nuse. Veshjet e traditave të Kosovës. Është Kosovar? Kosovar kaq. Tule, kaq vite në Akademinë e Arteve, cilët janë kujtimet e bukra që mund të të vinë në mendje? Kujtimet më të bukra? Kujtimet më të bukra nuk ka ku të bëj. Mënyrën se si pozoj dhe bëj modelimin. Më pëlqen. Është e lodhshme ndonjëherë kjo punë? Ka raste për shkakun që marr televizje. Të vështira pak, që të bëj një prezentim ose një të bukur të pedagogët. Studentët. Sepse e kapen, unë lëvizja. Lëvizja është e parë që unë të rri model. Po kapën lëvizjen, mbaroj piktura. Ky është sekreti? Po. I pikturës? Pasaj ngjyrat i vendosin vetë, që këto janë të lindur, janë artista. Po momenti i vështirë që ke jetuar? Të trishtimit. E, trishtushë. Me thënë drejt, do të tërgoj një gjë? Po. Unë i adhuroj shumë kafshët. Edhe kisha një mathe në shpi. Bile, pëmbush një muaj që kam gordur, sepse zuri i smundja. U ka hy një smundje matheve, tip. Edhe më ngordi. Po si më ngordi, pa unë djerë pare. Kur ngrihem në mëngjes, e shoh mathën pa frymë të shtrirë. E bëra tualetin, o zot, i madh me zor, dhe shtëpia, bas, ka pa një temë të vështirë. Edhe kur erdha këtu, plasa si qitje, të qari. Mu mblodhën studentat, pedagogët, o zot, i madh. Kam qarë, me thëmë drejtë, kjo ishte trishtimi këtit ditin. Se kujton këtë rrugë tim 30 vjeçar në Akademinë e Arteve, duke pozuar? Asë më bezisin, asë nuk i bezis. Jam tipik që unë i bëj studentat për vete.
Çfarë ke ti? Cili është sekreti? Cili është sekreti i xhulit që i bën gjithë studentat për vete? I bëj shumë për vete, më duan jashtëmase, mënyrën se si vije veshur, se ka të bëjë edhe pastëtia, ka të bëjë edhe veshja. Mënyrën se si prezantohesh, hyn në korridor të artet, buzëqeshjen e bukur, buzëqeshjen. I puth, më puthin, hy brenda në klasë. Vjen pedagogu, se thotë, Xhulia, qa pozimi do bërë, qa lëvizje. I bëj vetur, nuk është nevoja. Edhe rrimë model. Të vjen mirë që ti ngelesh... Por dhe? Ngelesh modeli më i dashur për studentët, edhe pse ka të reja. Po, po. Ke xhelozi kur ka vajza të reja që pozojnë? Shumë breza që kam kaluar, edhe do kaloje, janë adhërushëm. Bile ka marrë shumë mesaje me ekspozitën. Bravo të qoftë, Xhulia, që ke bërë gjithë të kontribut, gjithë të shumë vite që ke bërë këto. Dhe më përshëndesin, pedagogë, studenta, gjithë. Sepse e kam dhënë dashamirësin, dashurin, ku kam pas nevojë, kam qëndru dhe pak orarit. Se ka rase që është mrapa, do të maroj pikturën, i ri model. E ke menduar ndë njëherë se kur do e mbyllesh? Vetëm kur të vimesh, atëherë do të mbyllë vetëm kur të tërhiqem zbarë këto unë. Me shkop do vi këto unë, edhe do bëj pozimin. Është gjë e bukur sepse ti ke ngelur, ti je në muret e galerisë, je në çdo ambient të galerisë, në mendjen e brezave të tërë studentësh që nga 90-ta të gjithë kanë mësuar duke pikturuar përmes Xhulit. Në vitin e parë në piktur. Po. Si e keni projektuar momentin e parë për balë modelit? Do me thënë, për modelin Xhulian, vërtet ka dhe një impact vërtet emocional që momentin që sa pam pasi në fakt është edhe një model një cili të personat të ndjenjën e emocionit që ajo të ndimon për kas kur ti e modelon atë, do me thënë, e cila ta bën më të lejtë, do me thënë, modelimin e një modeli, pasi është bashkëpunues edhe në punë me ne me studentet aty në atelje. Si për shembull, kur nisim të pikturojmë, ajo na jep ide se si mund të kompozohem, do me thënë, çfarë mund të vesh, a është më interesante për ty, cili plan. Është një model vërtet bashkëpunues, edhe do me thënë, edhe për këtë jo më kot, është si kur e fjala e kësaj ekspozite pasi kemi bërë ne, sepse na ka dhënë impaktin e parë emocional të cilin na është dukur njëri pozitiv edhe shumë përkras, do me thënë për ne. Në ato momentet e para, do me thënë se i krim nga bankat e liceut edhe përbathëshim me Universitetin e Arteve, ishte diçka e re për ne, një eksperiencë të cilën nuk i kishim provuar më parë. Xhuli është njëra aty pra nesh, duke na ndihmuar, duke na suportuar. Po kur pozon Xhuli nudo? Po. E keni pas të vështirë impaktin e parë për balën me nudo, moshën që jene, besoj se ka qenë modeli parë cilën ju keni pikturuar nudo? Normalisht, Xhuli vërtet e kishim edhe pak, ne do me thënë këtë gjënë e një ndrojtje normalisht, por edhe të shinim një model nudo në fakt, ishte pak gjë e çuditshme për neve, e kupton, se edhe në lice e kishim trajtuar si lëndë, por jo shumë do me thënë detajisht, sa që mund të bëjmë tani në Universitetin e Arteve. Do me thënë është diçka e mirë, pasi si që përmendam parë, Xhuli është shumë bashkëpunues edhe nuk e ke problem pas në fillim. Do me thënë, sa fillim është pak i vështirë, po më vonë arrin të bashkohesh me të, bënë piktura, është shumë bashkëpunues e tjerë. Çfarë është nudo për ty? Nudo për mua është liri, është një mbrëmëri. Edhe po të pozori, dhe e dhe kësa të sori, të të vjetë, vjeqare, me shokë. Na e ka të vinardëve. Po për... Kjo është për gjithmonë, Xhuli. Për rëndësinë që ka në vetvete,
një model që ne dim që dhe në historinë botërore të artit pa morë gjithnjë në studio në një piktori që ndron, pa dyshim, një model, një muzë frumësimi, në këtë rast, muza e frumësimit apo jo, betet për të parë, por që kam suar, le të themi, brezat e tërë për të pikturuar për tretin e nutët, është Xhuli. Për të folur për këto, unë kam një ish student, pedagog sot, por dhe studiues i mirë i artit, pa morë e mirë hoqën. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha dhe fëllim dhe në fakt, mirë se erdhe, në Galerinë FAB dhe në Universitetin e Arteve, në të vërtet sa e rëndësishëm është modeli, duke ju referuar dhe historisë artit botëror, për një piktor, për një artist, por mbi të gjitha ne flasim për student, për një gjizë të orat. Kam përshtypjen se është një nga gjërat më të rëndësishme, modeli, duke marrë në konsiderat gjithmonë që figura e njeriu është ndër figurat e para, primordiale të historisë artit. Të asaj kohe kur njerëzimi filloi për herë të parë të lejë një shenjë mbi një suport. Qofta ai mbi një sipërfaqe e guri, qofta ai në një mur shpellë. Dhe gjithmonë ishte figura e njeriu të para, pastaj figurat e kafshëve që rrethonin. Pra ishin ato po themi figurat të cilat ato identitetet të cilat ka ai sillnin diçka të rëndësishme, diçka të domosdoshme. Në këtë kuptim, edhe modeli është kaq e rëndësishme, kaq e domosdoshme për ndërtimin e një studenti sot. Në një kohë komplet tjetër, në një kohë bashkohore, studenti është ai që duhet të mësojë natyrën njerëzore, do të mësojë jo vetëm formën, jo vetëm raportin e ngjyrave, jo vetëm perspektivën, por duhet të mësojë patjetër edhe natyrën njerëzore, universin njerëzor. Dhe këtë gjë ai duhet ta mësojë mes njëri tjetrit, ai sa mund ta mësojë pastaj edhe nëpërmjet një modele. Ky është funksioni i parë i një modele, të qëndrojë në hapësirë e vendosur aty, bashkë me disa sfonde, me disa objekte për të komunikuar. Dhe një student duhet ta vërejë, duhet ta mundohet të shpirilojë mbi botën e saj atë që është e rëndësishme. Hallet e saj, gëzimet e saj, identitetin e saj. Dhe gjitha këto të pastrojnë në një vepër arti. Është pjesë e një procesi në fakt që ka lindur, siç e thash, që në gjenezat e para të njerëzimit, pastaj për të materializuar në format shkollash, ku modeli është element parësor, është element shumë e rëndësishme në ndërtimet e një artisti. Qoftë i zhveshur, qoftë i veshur. Për neve është pjesë thjesht e një ndërtimi akademik. Sepse portreti ka psikologjinë e vet, që është shumë e vështirë, edhe që duhet depërtuar. Dhe nga ana tjetër dimension ka nudoja, sepse është psikologjia, fiziku, trupi, të gjitha këto janë shumë domosdoshme besoj për formimin e një studenti apo të një piktore. Pa tjetër. Për neve, lënda e nudës, ashtu si dhe lënda e atelierit, janë dy lëndë të cilat ndërtojnë vizualisht një artist të mirë. Dhe nuk është diçka që kemi shpiku neve. Pali. Por është diçka e cila në fakt ka ekzistuar që kur u shpikën ato që e quhen akademi klasike arti. Sepse në fakt, portreti i njeriu, kjo pjesa e jashme që neve na identifiko, është një nga detyrat e para që jepen tek një student në universitet. Ndërkohë, në qofë se ato janë nxënës në lice, atëherë ata fillojnë merren me format e para të artit, për kaluar gjithmonë drejt figurës njerëzore. Pra kur e mbyllen procesin e të mësuarit të bërit art, ato e mbyllen me një figurë njerëzore të plotë. Pra te kalon edhe pjesën e portretit për një figurë të plotë me duar e cila komunikon me objektet rreth e qark apo me atë realitet që rrethon. Në rastin e një studenti në Universitetin e Arteve sot, si pasuese asaj që ishte Instituti i Lartë i Arteve dje, ndërtimi akademik ka mbetur besnik i asaj pjesës klasike, ku nudoja ka për destinacion jo thjesht erosin, po ka për destinacion njohjen e trupit të njeriu të zhveshur me çdo gjë materiale. Ku pjesa e lëkurës e një trupi fizik që merr frymë është pjesa e subjektit që kërkohet për tu analizuar në një student, për ta mësuar trupin e njeriu. Dhe pastaj mbi të ato vendosë gjithë petkun civil, në cilën do të vendosë një personazhi. Nëse pas nesër. Në të vërtet, më vjen mirë që këtë vit, duke si një katedrale, i ke vendosur piktura të trupit, qoftë këto të veshura, por edhe në krahun tjetër ku janë nudo këtu. I keni dedikuar një vëmendje një modeli mitike, të paktën nga vitet 90 deri më sot, sistematikisht ka pozuar për brezat të artistësh. Është e tillë, është mit modeli i Xhulit sot në Akademinë e Arteve, duhet parë i tillë? Sot në Fakultetin e Arteve të Bukurë, Xhulia patjetër që është një modele,
sepse në fakt që në momentin kur ajo futet në shkollë, ajo është përgatitur, është futur në personazh. I vjen me veshin e vet, e ndron sa herë, mendon që është ka arritur pika për të ndruar. Dhe është një gjë që cilën nuk ta kërkojmë neva. Ajo vjen vet ashtu. I përzihet gjërat kur i blen, me një kapele, me një fustan, i kombinon ato vet. Pra na bën punën aq të thjeshtë, aq të lehtë sa duket sikur është një model e lindur për këtë gjë. Ajo identifikohet me këtë profesion, ashtu si shumë pak modele të tjera që janë në Fakultetin e Arteve të Bukuresës. Dhe pikërisht këtë element, të cilin unë kam hasur që kur isha student vet në këtë shkollë, doja ta ngrija si element qendror në ekspozitë. Ti dedikoja kësaj modeleje 100% 24 karat të tillë, ti dedikoja një hapësirë elitare në ekspozitë. Sepse vet ekspozitën e mendova, ekspozitën e vitit parë këtë vit, e mendova ta servirja si pasqyrë një procesi që zhvillohet në çdo ditë në atelier, ku Xhulja me të qeshurën e saj, me energjinë e saj pozitive, me atë natyrën e saj për të ndenjur afër studentëve, ishte një element kryesor. Kështu që murin balloi e dedikova asaj. Gjithë pjesën e lëndës nutës, ku ajo prapë mbetet një nga modelet kryesore, bashkë me shumë modele të tjera. Mundova ta vendosja pranë, për të kuptuar atë se si lëviz trupi njeriu nga njëra nga një krimtaria e njërit student në krimtarinë e tjetrit student. Të gjitha këto mendova të ishin ato që ne shohim çdo ditë në muret e klasave. Ta përsilja në galeri në mënyrë sa më besnike. Patjetër estetikisht më mirë, sepse këtu mbetet një hapësirë ekspozitive, por procesi të kuptohej si i tillë për ata që vinë nga jashtë, që i shkollën e shikojnë si diçka misterioze, si diçka të bukur gjithmonë, por diçka e cila zhvillohet pas dyerve, pas mureve. Dhe gjithmonë që intrigon. Kështu që ajo që thati më parë mes raporti mes artistit dhe muzës, në fakt këtu merr kuptim në një mënyrë tjetër, sepse artisti dhe muza janë dy identitete komplet ndryshme. Modelja në këtë rast është një moshë shumë të madhe, me një eksperiencë shumë të madhe, dhe afrohet afër një studenti i cili është vetëm 19 vjeç, 18 vjeç. Dhe ka një gjithë jetën përpara, modelen e shikon si nënën e vet, si gjyshen e vet. Por e cila zhvishet dhe qëndron përpara tij me një lirshmëri të çuditshme. Të gjitha këto janë disa elemente që pasurohen në fakt në gjithë veprat që ne na rrethojnë. E gjithë ajo, po themi, emocionit që përçohet në përmjet panelit, janë element që të bëjnë gjdo vepër që shikojnë në këthe qarkë, e bëjnë të veçantë. Bashkë me psikologjinë e personazhit, që është ndoshta edhe pjesa më intriguese e gjithë ekspozitës. Ka modele të reja sot në akademi përveç Xhulit edhe disa burrave që unë i kam parë nga afër të cilat janë në moshë caktuar? Janë ofruar modele në moshë më të re në akademi për pozuar? Po ka edhe më të reja. Ne gjithmonë kemi pasur modele me mosha të ndryshme. Nga njerë kemi pasur edhe në mosha minore, apo shumë afër moshës të rritur të pjekur. Sepse në fakt diversiteti i modeleve është pjesë e kërkimit tonë. Sa është numri modeleve sot në akademi? Dhe i modeleve në tërësi meshkë? Për vitin e parë, mund të flasë, sepse është drejt për drejt vendi ku unë punoj në çdo ditë në pjesën e atelierit, pra fërtej lëndët teorike që mbuloj. Neve kemi dy modele për çdo klasë. Dhe klasa ka 20 student. Kështu që janë gjithsej nga atike 7 deri në 8 të modele, sepse janë 4 klasa gjithsej. Të gjitha modele janë modele të lira të lëvizin nga njëra klasë në tjetrën, në funksion të asaj që neve vendosim në klasa dhe ndryshojmë vazhdimisht. Sa bën më kjo, sepse edhe më përpara, Xhuli dhe Maja kanë qënë dy mitike të Akademisë Arteve të cilët për të mureve nuk donin që ta thonin që farë donin në të vërtet në Akademinë Arteve. Ka më ndroj sot për modelet për të identifikuar se që farë punë bëjnë? Kam përshtypjen se shoqëria shqiptare mbetet prapë se prapë një shoqëri konservatore, nuk është se ndryshoi papritur këto vitet e fundit le të themi. Ka modele të cilat kanë turp të tregojnë që janë modele, kanë turp të tregojnë që janë modele pjesës e lëndës së nudos. Por në kuptimin e parë të fjalës, është një gjë e cila tek kalohet. Pra ata kanë marrë përsipër një turp të tillë për ta menaxhuar në një mënyrë ose tjetër. Dhe gjithë bashkë me emocionin e atyre studentëve që vinë për herë të parë në një shkollë arti, sepse jo të gjithë vinë nga liceu, pra që kanë pasur të bënë një model, apo një model të zhveshur. Dhe gjitha kjo është në fakt një eksperiencë në cila konsumohet aty. Në shpjese e sharmit të një shkollë, ku çdo gjë është e çuditshme në fakt. Më në kujtohet vetë kur isha student, dhe të futeshëm për koridoret e Universitetit Arnav është një eksperiencë... Si të të bukë, a se po? Po duke që kështë e futur një shkollë për të të shmëndurisht, sepse
Momentin e parë ti skupton se çfarë po ndodh. Je duke ecur nëpër korridor të shkollës dhe papritur del njëri dhe po i bie trombës. Ai është duke ecur nëpër korridor, ai është duke studiuar në fakt. Por ti thua ç'është ky që nuk shkon në vend vetë ku duhet të jetë duke i rënë instrumentet. Ai thjesht po ndodhet përballë modelit Nuto. Ke pas ndonjë këtë? Themi të vërtetë? Po. E qen çfarë viti? Un kam qenë në vitet 99-2003 në shkollë si student. Dhe impaktin e parë me një imazh të zhveshur, patjetër që e mbaj mend si diçka shokuese, sepse unë vija edhe nga një shkollë mesme, nuk isha bërë lice. Kështu që përballja me modelin për mua ishte për herë të parë. Kur një grua zhvishej përpara meje si diçka e cila unë duhet ta kundroja për ta pikturuar. Dhe patjetër që është shokuese. Ti je me zemrën që të rre, me dorën që të dridhet, je totalisht një qenie e përballë një qenie tjetër në një raport i cili nuk e njihe më parë. Që ndoshta as nuk e kishe marrë në konsiderat që të kishe firmosur edhe për këtë gjë. Por mësohet shumë shpejt dhe shikon që për të tjerët është mëse natyrshme, mëse normale, që kështu ka qenë në shekuj e shekuj më përpara. Edhe në Shqipëri kështu ka qenë më përpara. E kujtoj edhe Eleni Laperis, sepse ne dimë që historia Nutës, ju keni por dhe historinë e artit pamorë në disa vullime të ndryshme, ka patur ndalesat e veta. Në vitet 70 nuk ishte më dhe në momentin e parë ajo tha jetova si një gjë të jashtëzakonshme dhe pse ishte femër. Pas fillova dhe e dashurova sepse duhet të shikoja psikologjinë, mënyrën si qëndron e tjerë e tjerë, kështu që besoj që pas shokut të parë bëhet një gjë normale për artistin i cili do të pikturojë ose studentin që ka përballë modelin apo jo. Në vërtetë, shumë shpejt bëhet normale, por duhet kuptohet një gjë që një trup i zhveshur, i cili qarkullon në një hapësirë të ngushtë mes djembeve dhe vajzave shumë të reja, gjithmonë është një marrëdhënie intriguese. Për syrin atyre që shohin jashtë, janë shumë kurioztarë për ditur se si zhvillohet. Dhe aty, siç e thashë më parë, aty është një mini univers ku emocionet po themi përzihen bashkë me ngurrimin, me eros, me sensualitetin, por e gjitha kjo është një veshje përfaqësore, sepse e gjithë lënda në fakt nuk ka për qëllim as të rrisi pjesën e erotike apo sensuale të brezit fri, por t'i mësoj ata me se çfarë është trupi njeriu. Kjo është një pjesë e cila ka qenë gjithmonë kështu. Gjithmonë lënda e nudës ka këtë qëllim. Dhe nuk është një nudo eksplicite e zhveshur e tëra. Edhe pikërisht edhe për këtë arsye, sepse ne kemi pak vështirë për ta menaxhuar. Po ka dhe lundë nudo këtu. Të realizuar apo janë imagjinat, nuk është në trupin e zhveshur të modelit. Unë nuk e di tjetë gjitha e zhveshur, pak nuk është një lëndë që asumë, nuk e mbuloj asumë, po e mbulojnë disa pedagogë të tjerë dhe bëhet në bazdite, dresisht, si lëndë. Nuk ka në një arsye, këta në lëndët atelierit që quen, lëndët atelierit vendosën nga orën 9 deri në orën 1, disa lëndët të tjera të atelierit vendosën pas ditës, që është pjesë procesi mëse normal. Kanë ndryshkuar pagesa modeleve, se kanë pas shumë problem. Kam frikë se akoma mbetet problem. Ka nevojë të paguat më shumë një model i cili qëndron me orë të tëra për ballë studentëve për. Duke pasur parasysh gjithë rrogat janë rritur në Shqipëri, pagesa e modeleve patjetër që duhet rritet. Ajo është një punë e vështirë, duket sikur është thjesht dorëzisht, po jo, nuk është fare ashtu. Orët janë më së gjata dhe janë të paguara shumë pak. Vetëm se janë shpenzime të cilat do të merren përsipër nga institucioni. Dhe institucioni janë është një institucion me kostot jashtëzakonshme. Dhe gjithmonë mbetet i varfër sepse ka një numër shumë pak të studentësh, të cilët paguajnë gjithmonë më pak, sepse në fakt edhe kategoritë të cilat i detyrojnë studentët të mos paguajnë më për shkollën, pra që janë notat e larta apo gjithë kategoritë të cilat i shkarkojnë ato nga taksa dhe kanë bërë që të ardhurat e shkollës janë gjithmonë më të pakta. Pa futur pastaj në llogari që buxheti është universitetit, dhe universiteti ka pjesën e muzikës, artit skenik, ka kostot e jashtëzakonshme për pajisje, për hapësira, për çdo gjë tjetër, për këtë sallë. Kështu që është një universitet gjithmonë që do mbetet me kostot që është të thuash të jashtëzakonshme shpesh, është e vërtetë. Si ka të shkuar Gjulli, si modele, ku ke qenë student dhe sot që e shikon si pedagog dhe si sillet në raport me brezat? Gjulli s'ka ndryshuar fare. Përveç emrit artistik që neve na tingëllon gjithmonë, të gjithë e njohin, të gjithë kanë një përshtypje të jetë pozitive, sepse Gjulli në fakt, siç e thash më parë, është një modele që nga të rradhat modele ashtu siç edhe Malinda më parë, identifikohen kaq shumë me këtë profesion, sa kam përshtypjen nuk do ekzistojë më një modele e tillë. Është e vështirë thotë miti tyre. Është duket sikur është një e vetme në llojin e vet, sepse në fakt për gjithë të tjerë duket që janë njerëz në hall, pra janë në probleme ekonomike
dhe problemet ekonomike duke si përsjelen të përqafojnë këtë profesion. Nuk e sjell dashuria për artin apo dashuria për të ndejtur afër brezit të ri. Pra e sjell nevoja ekonomike për të veshur me këtë lloj me këtë tisi, dhe themi. Kurse Xhulia duket sikur prej kaq shumë vitesh prej, nuk di gati bën 30 vjet ndoshta tani. Është një model i cili sa futet në korridor, jep një energji të gjithë ambientit, në cilën ndoj klasë bëhet, sa vjen një moment që bëhet çike të vështirë për ta menaxhuar. Sepse ndez është një katalizator energjie pozitive në gjithë klasën, sa është vështirë pasaj për të mbajtur edhe një lloj qetësie, sepse jo të gjithë kanë nevojë për një entuziazëm vërtet të zakonshëm. Ne kemi historinë e nudos në Shqipëri apo jo? Si çdo zhanë tjetër. Ka filluar, ka patur ndërprerje dhe rifillimi pas viteve 90 apo jo? Si mund ta përshkruajmë si hart? Ka patur edhe kurbat e veta, siç ka patur vetë historia e artit pamor apo jo? Po, me thënë shkurtimisht, nudot e pare kemi gjithmonë në fotografi, sepse në fakt fotografia, siç e kemi thënë disa herë bashkë dhe në intervistë, është ajo e para që hap si parë në imazh realist në Shqipëri. Dhe kemi foton e parë të Marupi, që është vetëm një pjesë, që është... Po, nuk e di është ajo e parë apo jo, mbetet akoma një hapësirë për të eksploruar pjesa e cilë është imazh i parë apo i dytë. Por në gjithmonë në një shoqëri të konservatore. Flasim për nudo, se imazhi i parë në Marupit ende nuk është i përcaktuar. Një imazh i zhveshur, po them më mirë. I zhveshur pjesërisht. Po. Është në ato vite, fundit e qindës, diçka e tillë. Pastaj kemi nudot e para të studentëve shqiptar, të cilët studiojnë në Akademinë Perëndimore. Të cilët janë bërë pjesë e një procesi njësoj si sot. Dhe çdo gjë u rikatapultua në shkollat shqiptare, duke filluar nga shkolla e mesme Jordan Misja, pastaj në Institutin e Lartartëve. Po ka finesa të pikturës nudë dhe të modeleve që në shkollën e vizatimit që kanë bërë nuk ka qenë gjatë tre vjetë? Nuk kam hasur, dhe në artikull që kam lexuar në për gazetat asaj kohe, jo. Nuk kam parë që aty të jenë bërë dhe nudo, dhe kam përshtypjen që ishte mëse e kuptushme në një shoqëri akoma më konservatore në vitet 30, në kohën e Zogut, le të themi, që a thënë në mënyrë popullore, ku në një shkollë e mesme e cila po mundohej të jepte një profil, njerëz që po mësoheshin çfarë është arti, çfarë është piktura, nuk dinin çfarë ishte. Jo, më pastaj të merrnin vesh që në atë shkollë bëhen edhe gra lakurish. Ka pas vetëm modele rastore, të paktën. Ato pak modele që kanë qenë atë kohë, që Mixha, janë disa personazhe në fakt, të cilat kanë mbetur nga krindaria e Sadika Celit apo e shumë autorëve të tjerë të asaj periudhe, të pasqyruara nga kolegët e mi studiues, në studime të mirë fillta, ka një studim që bërë nga Yldi Drishti në Mosgaboj, i cili trajton pikërisht produktin e studentëve të shkollës, të shkollave në perëndim, bashkë me ato që janë bërë në shkollën e vizatimit si paraprirje, paraprritje. Në Shqipëri, kur erdhen dhe u hapë, le të themi, akademia dhe liceo, ku filloi nudoja këtu tek ne, për të aplikuar me studentët siç bëhet sot? Si lënë nudoja kam përshtypjen që do këtë filluar që në fillim e viteve 60, kur ka filluar shkolla të funksionojë si e tillë. Në 66-ën pastaj themelohet Instituti i Lartë i Arteve. Instituti figurativ i arteve është bërë më përpara, është bërë që vitin 60. Dhe në janar, nëse ka bënë 5 janar është hapur si shkollë, fillimisht 3 vjeçar me 2 degë, piktur dhe skulptur. Dhe pastaj 70 mbyllet? Në 73-74 nëse mbyllet, thjesht Lona Nutës kalon e kuptuar si nudo, por me e veshur më tepër se sa është veshur. Sepse ai vitet ato vitet 60 e vitet liberalizimit normalisht ishin një lloj emocioni që transmetohen në çdo qeliz të shoqërisë shqiptare, ashtu si në festivalin 11, ashtu si në ateljet e brenda të Institutit të Lartartëve në atë kohë. Dhe rikthej pas vitit 90, paksa më ndryshe, më çlirë. Me atë sharmin që duan të vendosin neve. Gjithmonë duke pasur në konsiderat që mbetet akoma një tabu, një femër e zhveshur krejtësisht në realitet. A është ende tabu në akademi? Është ende tabu në realitetin shqiptar. Nuk besoj që thjesht Akademia e Arteve, siç kemi qejf të rrasim edhe Universiteti i Arteve pra, apo Fakulteti i Arteve të Bukura, bën përjashtim në shoqëria shqiptare, është pasqyrë e shoqërisë shqiptare. Kështu që në një mënyrë ose tjetrën vuan edhe gëzon të njëjtat përcaktime të erosit që trajton gjithë shoqëria apo që prek gjithë shoqërinë shqiptare. Po saktë se duhet ta shohim mundën poetikisht besoj. Ne pe mundohemi të jemi sa më të hapur, sepse nuk është se kemi, po themi, destinacion për të zhvillimit të nudos dhe kjo do na sjellë në një nivel artistik ndryshe. Ajo që neve na intereson është një
zhvillimi gjithë mediumeve, duke futur pikturën, skulpturën, instalacionin, performancën, fotografinë, gjitha këto janë duhet jenë në cilësi dhe në profesionalizëm. Nudoja është vetëm një element ndërtuesi i këtij studenti, si duhet të preket gjitha këto mediume të japin rezultate më të mirë nga ato mediume që e përfaqëson më shumë, ku secilës prej këtyre mediumeve pastaj implementohet te pjesa teorike. Kjo është, do të themi, misioni jam. Dhe modeli është shumë. Dhe modeli është qendër e këtij universi, ashtu siç janë edhe shumë lëndë të tjera. Dhe modeli është shumë e rëndësishëm sepse është, siç u thash më parë, është prekja njerëzore e asaj hapësire që pikturojnë çdo ditë brezat e rinj. Dhe kjo është e vërtet, kështu që Xhuli ngelet një model për mendimin tim mitik dhe shumë interesant për Akademinë e Artëve. Falenderoj shumë për këtë intervistë.